Aksidentohet një familje në aksje rrugor Fier Lushnje fatmirësisht pa viktima. Ngjarja është regjistruar rreth orës 10 të paradites së të dielës në aksje rrugor Fier Lushnje, në vendin e quajtur Vajkan. Një automjet i Benz ka humbur kontrollin duke dalë nga shtrati i rrugës. Ai ka pësuar disa rrotullime dhe ka përfunduar në një grumbull inertesh që ndodhen pranë kësaj rruge. Në automjet në çastin e aksidentit kanë qenë së bashku me drejtuesin e tij 4 persona. Ndërkohë nga aksidenti kanë mbetur të plagosur 3 persona, të cilët udhëtoni në mjet, nga ku njëri prej tyre është në gjendje më të rëndë për jetën. Të plagosurit janë transportuar drejt spitalit rajonal në Fier, me një tjetër automjet të ndihmuar edhe nga policia rrugore. Sipas burimeve të marra nga spitali Fier, 3 persona, të cilët udhëtonin me automjetin tip Benz, janë nga një familje dhe një fis, konkretisht bab, bir dhe nip. Genci Tabaku, 42 vjeç, djali Geraldo Tabaku, 14 vjeç dhe nipi Urim Tabaku, 18 vjeç. Pas ndërhyrjes kirurgjikale, shtetasi 40 vjeçar i cili drejtonte dhe automjetin, i cili mbetet ende i pa identifikuar, ka kaluar gjendjen e rrezikshme për jetën dhe ndodhet në reanimacion së bashku edhe me të plagosurit e tjerë. Ndërkohë, policia e mbërritur në vend ngjarje ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe shkaqeve të aksidentit.